Edhe feste kurban Bajramit nuk ka kaluar pa aksidente në rrugët e rajonit të Tetovës dhe më gjërë. Policia ka informuar se ditën e Bajramit ka ndodhur 3 aksidente me paq personat të lënduar. Aksidenti i parë është regjistruar rreth orës 14:30 minuta në kryqëzimin e rrugës regionale Tetov-Jazhinc. Në rrugën lokale për në Trebosh, ku kanë marrë pjesë një veturë tipit Golf pa targa që e ka drejtuar VN nga Treboshi dhe BMW me targa të Tetovës që e ka drejtuar Tetovari BL. Në këtë aksident, lëndime ka marrë vozici i veturës Golf, i cili me veturë tjetër është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës, ku është mbajtur për shërim të mëtejshëm. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe punohet për zbardhjen e plotë të shkaqeve të këtij aksidenti, ndërsa sipas për llogaritjeve dëmi është vlerësuar rreth 150.000 denar. Aksidenti i dytë është regjistruar në rrugën regionale Tetov-Kodra e Diellit rreth orës 15, ku janë aksidentuar dy vetura të tipit Golf me targa të Tetovës, që i kanë drejtuar 26-vjeçari FB nga fshati Gajre dhe 50-vjeçari në E nga fshati Lisec. Në aksident, vozici njëri të Golf në E dhe bashkudhëtarja në Golfin tjetër kanë marrë lëndime trupore dhe me vetur tjetër janë dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës, ku pas marrjes së ndihmës së parë, vozici është lëshuar për mjekim shtëpiak, kurse bashkudhëtarja është mbajtur për shërim të mëtejshëm. Shkak për këtë aksident ka qenë mospërshtatje shpejtësisë me kushtet në rrugë, kurse dëmi është vlerësuar rreth 10.000 denar. Pothuajse në të njëjtën orë është regjistruar aksidenti i tretë në rajonin e Tetovës, gjegjësisht në rrugën regionale Pirok-Tetov, në afërsi të fshatit Pallçish, kur janë aksidentuar dy vetura dhe atë një veturë Mercedes me targa të Bullgarisë, drejtuar nga 24-vjeçari BA nga Reçica e Vogël dhe Ford Escort me targa të Gostivarit që ka drejtuar 69-vjeçari GA nga Vrapçishti. Nuk ka të lënduar në këtë aksident, kurse dëmi është vlerësuar rreth 150.000 denar.